Përshëndetje nxënës, shpresoj të jeni mirë. Pa humbur kohë, po fillojmë me mësimin e ri në lëndën e gjuhës. Tema e re për sot është krijojmë një flet palosje dhe i përket rubrikës të shkruajmë. Çfarë është flet palosja? Çfarë jepet në të? Çfarë botohen? Si shpërndahet? Për çfarë shkruhet? Çfarë gjejmë brenda një flet palosjeje? Këtu janë disa pyetje lidhur me flet palosjen. Flet palosja është një flet e madhe, e shtypur dhe e palosur. Flet palosja jep një informacion të përmbledhur të shoqëruar me imazhe për çështjen që kemi pranë në fjalë. Në flet palosje jepen njoftime të ndryshme, botohen materiale me figura, me fotografi. Në flet palosje, shkruhet për të bërë publicitet, për të reklamuar diçka, për të tërhequr vëmendje, për një informacion, ose ngjarje që do të organizohet. Flet palosja, si shpërndahet? Shpërndahet përmes gazetave, revistave, dorazi, e tjerë. Brënda një flet palosje, çfarë gjejmë? Gjejmë titullin, nën titullin, sloganin, qëllimin, ilustrimet, fotot, informacion për kontaktet e organizatorve, vendet ku ndollen këto elemente përcaktojnë strukturën e flet palosjes. Por, cilat janë hapat për shkrimin e një flet palosjeje? Atëherë, për të shkruar një flet palosje, në fillim duhet të mendojmë